Në shtëpinë e Big Brother Kosova, tensionet dhe emocionet janë gjithmonë në nivel të lartë, por debati i fundit mes Elionës dhe Benitës ishte një nga momentet më të forta dhe më të komentuara të këtij edicioni. Një përplasje që nuk mbeti vetëm në nivel fjalësh, por u shndërrua në një shpërthim emocional, ku Eliona vendosi të flasë hapur, pa filtra, duke treguar anën e saj më njerëzore dhe më të sinqertë. Pas debatit të ashpër me Benitën, Eliona shpërtheu duke thënë: "Unë nuk jam njeri perfekt, edhe unë bëj gabime, por kjo nuk do të thotë që duhet të më flitet apo të më gjykohet me ato fjalë që nxjerr Benita nga goja." Kjo deklarat preku jo vetëm banorët brenda shtëpisë, por edhe publikun jashtë saj, sepse shumë shikues e pan veten në fjalët e Elionës. Ajo nuk u përpoq të paraqitej si e pagabueshme, por si një njeri real, me ndjenja, dobësi dhe limite. Debati mes dy vajzave nxori në pa dallimin e madh në mënyrën e komunikimit. Ndërsa Benita përdori një gjuhë më të ashpër, provokuese dhe shpesh fyese, Eliona reagoi nga një pikë emocionale, duke kërkuar respekt dhe mirëkuptim. Ky moment tregoi se në Big Brother Kosova nuk janë vetëm strategjitë ato që përcaktojnë rrugëtimin e një banori, por edhe mënyra se si ai përballet me konfliktet dhe si mbron veten pa humbur identitetin. Shpërthimi i Elionës ishte një kujtesë e fortë se presioni brenda shtëpisë është ekstrem. Izolimi, mungesa e familjes, kamerat 24 orë dhe gjykimi i vazhdueshëm nga publiku e bëjnë çdo fjalë më të rëndë dhe çdo debat më të dhimbshëm. Në këtë kontekst, reagimi i saj u pa nga shumë shikues si justifikuar dhe i ndershëm. Ajo nuk kërkoi të sulmonte, por të shpjegonte se gabimet njerëzore nuk i japin askujt të drejtën të ofendojë apo të ulë tjetrin. Ky moment hapi edhe një debat më të gjerë në rrjetet sociale, deri ku shkon loja dhe ku fillon mungesa e respektit. Big Brother Kosova shpesh teston kufijtë e durimit dhe etikës, dhe përplasja Eliona, Benita u kthye në një shembull të qartë se sa e